Mirë, shkoj me deputetin Ervin Saljani jashtë ambienteve të parlamentit. Bërë dhe për të mbjellë edhe për të mbledhur vezët që ju duen. I kanë duar të bëra pisë me korrupsion dhe prandaj nxitojnë, prandaj e kanë ditë feste, pa dije se si qytetarët e Han Baklavan në ditë festash apo në ditë të vitit të ri, Partia Socialiste e Han në ditët kur ka buxhet sepse e ka fest. Sepse në ditët që kalon buxhetin mendon se si do vjedh miliona euro dhe t'i kaloj të oligarkët, të grupet mafiozët lidhura me ta, apo të njerëz të kapur në korrupsion. E patë se si Partia Socialiste nxiton duke mos respektuar asnjë normë. Sot në mëngjes ne kishim kërkuar të zhvillohej mbledhja e grupit parlamentar të Partisë Demokratike brenda sallës së seancës plenare. Partia Socialiste në mënyrë të paligjshme kishte vendosur që të linte gardën në çdo karrige ministri dhe çdo karrige deputeti. Ne vendosëm që karriget, të cilat janë të popullit, vetëm prapanica është e deputetëve të Partisë Socialiste, t'i marrim dhe t'i çojmë aty ku duhet, duke mos i lejuar të vjedhin të paktën rat. U detyruan sot të rrinin vjedhjes këmbë, të demaskoheshin duke qëndruar në këmbë dhe duke mos dhënë asnjë argument për ligjet që kaluan. Ne kërkojmë dhe dua ta ripërsëris tre kushte. Gjithçka tjetër është pjesë e propagandës së fliqur të Partisë Socialiste. Ne kërkojmë komisione hetimore. Me komisionet hetimore ne kërkojmë të kontrollojmë paratë e qytetarëve shqiptarë, të cilët merren nëpërmjet taksave. Se ku shkojnë? A shkojnë 20 milion euro për çarterin e Edi Ramës, apo shkojnë zero si shtot Edi Rama? A shkojnë parat për 4 koncesionet 100 milion euro tek oligarkët e lidhur me Edi Ramën, apo shkojnë tek qytetarët, sepse dhe këtë vit, buxheti i Ministrisë Shëndetësisë është më i madhi për këtë vend. Ne kërkojmë të kontrollojmë, a ka ndryrë Partia Socialiste me grup të strukturuar kriminal, që e ka marrë në shkeljet ligjit dhe i ka emruar në Ministrinë e Brendshme, duke ndryrë në sistemin TIMS për të prishur prova për kriminel dhe për politikanë të lidhur me Partinë Socialiste për të transferuar apo të fshirë ato të dhëna për të shmangur provave që kërkon SPAK. Ne kërkojmë që këto para, të cilat paguen nga qytetarët dhe na kanë votuar ne për të kontrolluar, të shkojnë për rritje pensionesh, të shkojnë paratë duke për të ulur taksat. Ju e dini ashtu siç e di çdo qytetar shqiptar që shtresa e mesme, profesionistët dhe profesionet e lira do të goditen si asnjëherë më parë në Shqipëri këtë vit. Do të taksohen më shumë se 23% që të kenë mundësi të financojnë oligarkët, banditët dhe mafien qeveritare. Ne kërkojmë që në komisionin e reformës zgjedhore të mos vendoset Edi Rama tjetër, por të kemi mundësi që 700.000 qytetarë që kanë votuar Partinë Demokratike dhe opozitën të kenë përfaqësuesin e tyre dhe jo atë që cakton Edi Rama. Dhe derisa ne të arrijmë realizimin e kërkesave tona kushtetuese, derisa të arrihet që kushtetuta të prevalojë dhe jo fjala e Edi Ramës apo e Partisë Socialiste, ne do të bëjmë gjithçka, ne do ta përshkallëzojmë aksionin ton parlamentar, po edhe më tej, derisa siç po e shihni, ditë për ditë ne po e përshkallëzojmë aksionin parlamentar dhe do të përshkallëzojmë çdo aksion tjetër në çdo pikë të mundshme deri sa të arrim të gjithë elementët që përcakton kushtetuta. Ka një diskutim. Ka e vërtet, po ka një shprehje që kur i mençurit tregon nënën budallaj shikon gishtin. Shpresoj të shikoj mënën dhe arsyet sepse ne bëjmë atë protest, ajo është një protest për të treguar që ky parlament nuk ka normalitet. Qa mund të thoni ju kur kërkohet fjala për procedurë dhe për mëte për emër të grupit jepet njërët me njërësh me ka të përcaktuar regulorja kuvendit dhe kushtetuta. Qa e kam, pronë të vetën e ka Partia Socialiste? Pronë e Parti Socialiste dhe Edi Ramës është kuvendit. Nga ana tjetër ju thoni që regjimet e bëjnë me forcë. E dim në këta. Ne po sensibilizojmë qytetarët që jemi në kushtet e një regjimit plot të një autokracie që nuk do t'ja di për interesat e qytetarëve, që nuk do t'ja di për asnjë interes tjetër, çka të bëjmë me interesin publik, por vetëm me interesa privat të lidhur me ta. Po pse regjimet nuk kalojnë me ligj? Çka po ju thoni ju shqiptarëve? Pse në 45 vitet, 50 vitet e kaluara, nuk ishte parlament që ngrinin dorën njërë 6 muaj? Ku ndryshonin delet e atëshme me delet e tanishme? Apo këta janë dele ruda, ta ishin me më shumë lesh. Ku ka diskutim këtu, ne po i drejtojemi dhe kjo që po bëjmë tani, është drejtim tek populli. Ne kërkojmë të sensibilizojmë shoqërinë, kërkojmë nga ana tjetër të marrim të drejtat parlamentare dhe përsa ko, kjo që patë sot, kjo është parlamenti Edi Ramës.
kjo është pasoja, shkaku gjeni tek Edi Rama, tek përdhosja parlamentarizmit, tek terrorizmi parlamentar, që bëjnë terrorist parlamentar aty, si që janë deputet, të cilët disa prej tyre ne sot edhe do t'i kallëzojmë penalisht për shpërdorim dhe tyre, duke mos në lënë të ushtrojmë funksionin tonë të kërkuar nga deputetet. Më shumë se sa aq, unë nuk jam e variantin edhe po ja u them, ndaj një regjimi nëse të godasin një faqe, duhet i godasësh të dyja. Kush guxon të shkel ligjin dhe të fus duart, siç fuset në buxhetin e shtetit, e pa apo jo, ka turp më të madh, në këtë republik përveç qeveritarve, përveç deputetve, përveç kryetarve të bashkive, vjedhin edhe gardistët. Vjedhin aty ditën për diell ato flakadanët që janë shprehje proteste. Kështu që në çdo formë, me çdo mjet, ne do të rikthejmë demokracinë, ne do ta rikthejmë në shina parlamentarizmin ose parlament. Si që do Edi Rama, nuk ka për të pasme. Faleminderit. Se kishte flakadan gjyre Leila, Zotë Selan, një blu Leila. Do të shkoni në grevë. Te nuk ne kishte shkuar mendje. Do të bëjmë çfarë do lloj, e thash edhe një tjetër, nuk ka rëndësi ngjyra, ka rëndësi akti. Pse jeni vesh sot ju me gri? Se shkoa. Edhe unë për t'i bërë ata të Partisë Socialiste, për ta demaskuar ngjyrën mavi që kanë ata, për ta bërë të pistët ashtu siç është dhe për t'u treguar qytetarëve që i kanë zhytur duart dhe i kanë të pista në korrupsion. Do shkojmë hap pas hapi. Do të zhvillojmë mbledhje tani dhe do ju lajmërojmë, ne do të qëndrojmë hap pas hapi dhe do ju themi hap pas hapi për hapat do ndërmarrim. Faleminderit.